Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të ftuarit të ditës do të mundohemi të bëjmë një analizë të ngjarjeve kryesore të shënuar përgjatë këtyre ditëve të fundit, ajo e emërimit e shkarkimit të ministrit të Brendshëm zoti Bledi Çuçi dhe menjëherë emërimi i zotit Auland Ballas në krye të Ministrisë së Brendshme, por po aq edhe një analizë të asaj çfarë ditën e sotme SPAK ka kërkuar pranë kuvendit për heqjen e mandatit të deputetit ndaj ish zëvendës kryeministrit ish ministrit financave zotit Arben Ahmetaj, që lidhe specifikisht edhe me çështjet e hetimeve, përfundimit e hetimeve për çështjen e inceneratorve apo edhe të tjera implikimet e tij. Këto dhe shumë detajet tjera në formën analizës dhe ato çfarë edhe aktorët politik kanë shënjestruar kundrejt njëri tjetrit, do të kemi mundësi të diskutojmë në Skype pikërisht me analistin gazetar mentor Kikia. Më mbrëma Kikia, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, faleminderit, kënaqësi për mua. Kikia, do doja që ta nisim pak bisedën së bashku në fakt si prioritet të lajmesh, sepse duket që politika është ajo e cila prodhon më së shumti lajme në vendin tonë. Në kërkesën e SPAK ditën e sotme, drejtuar kuvendit Shqipërisë pikërisht për heqjen e mandatit të deputetit për zotin Ahmetaj. Së pari teksa edhe ju më herët të keni trajtuar çështjen e inceneratorëve dhe lidhjet e mundshme si rjedhoja saj çfarë edhe opozita ka paraqitur publikisht dhe implikimet të mundshme të zyrtarëve të lartë deri edhe tek zëvendës kryeministri. Si e citoni ju, si e cilësoni ju këtë akt të ditës së sotme të SPAK? Le themi jemi përballë një lajmi të paralajmëruar, pasi prej ditës apo prej javës në mjediset e medias dhe jo vetëm flitet e përflitet që pritet arrestimi Arben Ahmetaj, SPAK bën gati flet arrestin, dhe duke si kur kemi të bëjmë ato raset kur urdhër arresti është hedhur fillimisht për një diskutim në publik dhe më pas është quar formalisht kuvendit për të marrë lejen për të kryer arrestimin e një politikani të cilit ju me të drejtë i renditet shumë isha për para. Pasi Ahmetaj konkretisht nuk mban asnjë lloj posti administrativ dhe politik, pasi është zgraduar nga të gjitha këto poste përpara se të mbërrihej në këtë vendim të prokurorisë. Ahmetaj ka qenë një nga personat shumë të dyshuar për shumë çka dhe një nga zyrtarët më të përfolur për afera korruptive, jo vetëm në qeverinë e socialistëve, por në të gjithë qeverisjen 30 vjeçare postkomuniste në këtë vend. Por ishte afera inceneratorëve ajo që e vuri atë në shënjestër, apo le të themi në akuzat më të mëdha, dhe që çoi deri në këtë vendim. Hetimet ndaj Ahmetajt kanë kohë që kanë nisur, ne kemi trajtuar edhe në studion e televizionit publik shqiptar këtu tek ju dhe në të tjera studion, faktin që prokuria ka patur shumë herët në dorë gjithçka lidhur me zotin Ahmetaj, por askush nuk ka gjetur një argument një argument bindës se përse çështja është shtyr. Kemi parasysh këtu që disa javë më parë, muaj më parë u zhvilluan edhe disa kontrole në banesat e bashkëshortes dhe bashkëtuese së zotit Ahmetaj, ku u fol për gjetjen e parave, një shumë e parash të pajustifikuara, gjë që me sa duket ka çuar në formulimin edhe të akuzës për fshehje të ardhurave nga zoti Ahmetaj. Kështu që ajo që mendoj është se jemi përpara një fakti të vonuar, jo thjesht sepse ne prisnim padurim që shikonim zotin Ahmetaj në burg, por se prokuroria i ka patur provat që ka sot, por thjesht ka qenë një hetim i shtyrë në kohë, për të mos thënë edhe i zvarritur. Mendoni se ka qenë i shtyrë në kohë dhe i zvarritur, dhe për ta vjuar edhe pak më tej pyetjen time, referuar atë çfarë ju cituat në kryet fjalës, që ka kohë që në mjediset mediatike flitet për arrestimet të mundshme të zotit Ahmetaj. Atëherë, çfarë ka ndodhur? A është e pavarur si strukturë prokuroria apo sa shme SPAK jashtë ndikimit politik apo jo? Kjo më, në një farë mënyrë, kjo na bën
të dyshojmë, s'po dua, un jam si gazetar, si qytetar i kësaj republike, jam një mbështetës i fort i çdo veprimi të policisë së shtetit dhe të prokurorisë për të ndërmarrë çdo lloj veprimi ndaj njerëzve të korruptuar apo të fshirë apo të përfshirë në afera korruptive, kështu që në këtë drejtim mendoj se nuk ka vend për të kontestuar veprimet e prokurorisë. Por ajo që na ka futur, le themi, në dilema edhe më herët, kanë qenë fakti që urdhra arrestet më herët se të ekzekutohen për flitën e publike. Kemi parasysh faktin që për arrestimin e ish kryetarit të bashkisë Durrësit, zotit Vagjush Dako, disa ditë më përpara, gati-gati u fol për një vendim të gati të miratuar, kur gati të thuaj se gjithë gazetarët ishin në pritje të arrestimit. Dhe pyetja që ngrihet është se përse publiku informohet paraprakisht. Këtu nuk kemi të bëjmë me zotësi gazetarësh të cilët arrin të zbulojnë lajmin, por kemi të bëjmë, le të themi, me një lloj procesi që në deri diku mund të vërë në pyetje integritetin e këtyre hetimeve, sepse në fund fundit kjo do thotë që kur e din të tërë, patyshim që edhe vetë i zoti punës, pra edhe vetë personi që është vënë në akuzë, ishte në dieni. Dhe një njëri që është në akuzë, gjë e parë që bënë është marë masa për të fshehu që mund të fshehë. Në fund fundit hetimi ndaj është sekret, hetimi ndaj është konspirativ, në mënyrë që personi që është në proces hetimi, të mos përpiqet të largohet nga vendi, për të mos përpiqet të ndryshoj provat e kështu me radhë. Sa kohë diskutohet çështja e arrestimit e Ahmetajt për kaq muaj të tërë, zoti Kikia, mendoni se ka qenë një kohë e mjaftueshme në dispozicion që zoti Ahmetaj të merrte masat për të menaxhuar, po themi, fshehje të pasurisë apo për të menaxhuar dokumentacion të ndryshëm që mund të rëndojnë akuzën ndaj tij? Patyshim që po, unë një qëndrim timin publik edhe gjatë ditës së sotme kam shkruar që dërgimi i një zyrtari të dyshuar për korrupsion dhe nëse konfirmohet që zoti Ahmetaj ka qenë i korruptuar është një lajm i mirë për shtetin shqiptar, për shoqërinë shqiptare, për të dërguar në burg njerëz të nivelit të lartë të cilët janë përfshirë në afera korruptive. Por në fund të fundit çfarë ndodh? Ndodh fakti që zyrtarët e lartë përfundojnë në burg pasi kanë përfunduar detyrën. Të gjithë ata që janë sot nën akuzë, apo që janë të dënuar, apo që janë në proces gjykimi, janë të gjithë isha. Që do të thotë, këta kanë patur, që kanë patur... Patur një indicje, thoni ju, fillestare? Jo, problemi është që ne duhet të shkojmë tek fakti që korrupsionin, ose ta parandalojmë, ose ta frenojmë në momentin që është duke u kryer, për të kursyer dëmet. Sepse, zoti Ahmetaj, nëse gjatë gjithë periudhës së tij kur ka qenë krye të shumë institucioneve, po kujtojmë që ka patur institucionet më të rëndësishme të qeverisë në drejtim, ka qenë njëri korruptuar. Sot pas kaq kohësh, çfarë vlere ka përveç se shpagimit që ai mund t'i bëjë asaj që shkelës së ligjit, por në aspektin... Kemi një shkëputje me zotin Kikia, ndërsa regjia tenton të rivendose dhe njërë komunikimin me të, për shkak të linjës internetit janë çështje të cilat sigurisht janë të kuptueshme. Ajo çfarë ne po diskutonim deri tani është një analizë e veprimeve të vënuara apo jo të spakut, sikundër Kikia ka theksuar edhe në analizën e tij. Ajo çfarë ngre pikpyetje është pse ka një nxitim që të bëhen publike përpara pikërisht ekzekutimit të veprave të tilla apo edhe të ekzekutimit të masave, po themi të pretenduara nga struktura të SPAK. Dhe për më tepër, do të flasim më pas edhe për ndikimet apo edhe për përgjegjësitë sa morale, personale, aq edhe politike. E kemi sërish vëmendjen edhe komunikimin me Kikin. Po thoja që ndërhyrja e drejtësisë mbi njerëzit e korruptuar pikërisht kur ata kanë dorëzuar postet e tyre, pasi kanë mbaruar punë, le të themi, është gjysmë produktive, pasi në fund fundit
qytetarët do duan apo ka nevoj që të kuptojnë se strukturat e shtetit me luftën kundër korrupsionit parandalojnë dëmin ekonomik. Nëse sot një ish ministër, një ish zyrtar i lartë shkon në burg, dëmi financiar është bërë, dëmi ekonomik është bërë. Dhe ajo që ndodh, ndodh vetëm shpagimi që të bëjë ky njeri, shkelje së ligjit. Ndaj them që ky është fillim i mbarë. Duhet ta pranojmë që ky është një fillim i mbarë i strukturave të drejtësisë, por do duhet shkohet për të ndërhyrë pikërisht në momentin kur ka akuza, ka dyshime të qëndësishme për zyrtarë që janë në detyrë, për afera që janë në proces, në mënyrë që të parandalohet dëmi ekonomik, sepse në fund fundit shqiptarët nuk kanë ai kusur që të mbajnë me bukë edhe zyrtarët e korruptuar tashmë që qëndrojnë në burg, sepse do të kemi parasysh një gjë. Sot një burgosër ka një kuotë trajtimi disa herë më të lartë se sa kuota që me cilën trajton shteti një qytetar me ndim ekonomike. Pra, jemi në rastin kur mund të thuhet pa frikë më mirë në burg se sa i varfër. Ndaj do ishte mirë që të tillë njerëz të ishin ndaluar që në kohën kur ishin duke i kryer këto afera apo së paku të ishin parandaluar posa të mëdha financiare. Po, ndalemi pak tek çështja tjetër. Është shumë fakti lakuar emri i zotit Ahmet Aj si Maja apo aktori kryesor në çështjen e inceneratorëve. Megjithatë në gjykimin tuaj aq sa edhe i keni ndjekur dhe keni analizuar gjithë këtë po themi veprimtari po qoftë edhe çështjen e inceneratorëve, a është vërtet kulmi dhe Maja personi përgjegjës për çdo gjë lidhet të zinxhir me çështjen e inceneratorëve? Unë fakt do të ta nisë këtë nga ata që janë dënuar deri tani, edhe pse vendimi nuk është i formës së prerë, që janë një dyzin njerëzish që vinin nga niveli i specialistëve të Ministrisë së Mjedisit, të cilët janë besoj grupimi më i pafajshëm, edhe pse ligjërisht ata kanë firmosur dhe kanë dhënë miratimin për projekte të tilla. Ata janë halka e fundit e këtij zinxhiri dhe zinxhiri në çështjen e inceneratorëve nuk mund të flitet për një fajtor të vetëm, në mënyrë absolute jo, sepse është një projekt ekonomik i për masave të mëdha, i cili ka kaluar në për disa halka, ka kaluar në mbledhje të këshillave të territorit, ka kaluar në për disa ministri, janë së paku 5 ministri që kanë dhënë miratimin për projektin, dhe zotja Meta është një nga ata, si ishë ministri financave, pra si gardiani i parave të shtetit, i cili në fund nuk ishte personi ekskluzivisht për gjegjes për çështjen inceneratorëve, por do duhej të ishte treguar garant për parat që po shkonin, pasi në fund e gjithë historia nuk është një histori ndërtimi pa leje, por është një histori që prodhon një rrjedhje të parave publike drejt kanaleve që zhduken nga njëra bank në tjetrën, nga njëra kompani në tjetrën, përmes makinacioneve të kompanive të cilat shiten dhe blihen, ndrojnë emrat, kalojnë pronësit nga njëri tek tjetri, pa mësuar se kush fundin se ku përfundojnë. Për këtë arsye zotja Meta ka qenë një nga përgjegjësit, le të themi, por historia ka treguar, faktet dhe provat kanë treguar që ai ka qenë edhe një njohur personal me aktorët kryesor të aferës inceneratorëve. Dhe tek e fundit, gjëja që bëri që afera të merta të përmasa, ishte dhe fakti se tre sipërmarrës të cilët ishin, le të themi, tërësisht jashtë rrezës atyre njerëzve të fuqishëm që përbëjnë ato që ne rëndomë quajmë oligarkia politiko-ekonomike, arritën që të ishin kaq të aftë apo kaq të zotë në ngritjen e këtij procesi të menaxhimit të mbetjeve, duke arritur që brenda një dite, mos harrojmë brenda një dite, të siguronin vendimet për lejen e objektit
15 të tilla brenda një dite në 15 institucione, që është tërsisht një gjë e pabesueshme për të besuar që ky është një veprim apo një aktivitet efikas në një administrate qeveritare, e cila jo vetëm në Shqipëri, por kudo është shumë burokratike dhe do kohën e saj për të vënë lëvizje. Kiki, ndalemi pak tek çështja e përgjegjësisë. Jo vetëm në aspektin e përgjegjësisë penale, është më që do duhet që organet e drejtësisë të veprojnë në aspektin penal dhe juridik, por flasim pak për përgjegjësi morale edhe politike. Të paktën në këtë muaj të fundit, kemi katër, të paktën nga të dhënat, katër nga, po themi, mbështesit kryesor të zotit Rama në qeverisjen e ti të tretë, por edhe si kryetari partisë socialiste. Këtu referohen pikërisht arrestimit të Bangjush Dakos, ne dim lidhjen e fort mes kryeministrit Rama dhe zotit Dako. Kemi po aq edhe tashmë për akuza të korrupsionit apo edhe të abuzimeve seksuale të zotit Gjici, Safet Gjici, pikërisht ish kryetari tashmë i bashkisë Kuksit, një mbështetje shumë e madhe, më herët paktën çfarë kanë treguar të gjitha lëvizjet dhe të dhënat e mëpërpashme mes kryeministrit Rama edhe zotit Gjici. Tashmë ditën e sotme kërkohet arrestimi dhe heshja e imunitetit deputetit nga ana strukturave të SPAK-ut ndaj zotit Ahmeta, e kujtojmë numri 2 i qeverisë dhe një marrëdhënie shumë solide mes kryeministrit edhe zotit Ahmetaj, dhe ajo çfarë rezervoi për fatkesh kjo fundjavë që lan pas, ishin skandale, akte dhune barbare mes familjarëve të deputetit Raman Raja, sot i dorëzuar mandatin e deputetit. Po përmend vetëm këto raste të paktën të fundit. Të gjithë këto, sipas jush zoti Kikia, është mbeten vetëm në çështje të një përgjegjësie morale individuale apo edhe një kosto politike për zotin Rama? Tani, edhe në qofshin përgjegjësi kryesisht personale, pasi në fund-fundit përpara ligjit nuk mund dalë një kolektiv i tërë, përpara ligjit dhe drejtësisë dalin vetëm personat që janë përgjegjës për kryerjen e veprës penale. Edhe në qofë krejtësisht shumë, mendoj që gjithsesi përgjegjësia politike nuk mund të shpëlahet nga drejtuesi i institucionit. Për këtë arsye, mendoj që zoti Rama ka përgjegjësinë e tij politike dhe publike, sepse në fund fundit zoti Ahmetaj, në momentin që kalon të nga njërë detyrë tek tjetra duke u ngjitur deri në postin e zëvendës kryeministrit, padyshim që kishte ato dyshimet e veta, pasi në fund fundit ishte përfshirë apo ishte bërë pjesë e akuzave qoftë opozitës, qoftë medias. Ndërkohë që rasti Krujës pasaj është një rast flagrant që te kalon çdo përgjegjësi personale, pasi bëhet fjalë për një deputet i cili vetëm deputet nuk ishte qenë, ishte thjesht një njëri që përmes metodave tipike shqiptare, sa jo regulonte, merte, siguronte, le të themi si të duam, vota në zonën e tij. Dhe për këtë arsye ai vazhdonte të qëndrojë për gati dy legjislatura në kuvendin e Shqipërisë. Por në zonën e tij ai tashmë nuk ishte thjesht një profesor si popull, por ai ishte njeriu që ofronte garancitë politike, ishte njeriu që ofronte mbrojtjen ndaj një fisi që kishte marrë për masat e një bande kriminale, të përfshirë në krime të ndryshme, vrasje, plagosje, rëmbime, grabitje prone, shndruar në një gati në një sekt para të cilit askush nuk mund të kundërshtonte, duke kontrolluar një komisariat policie që në vend që ishte në mbrojtje të interesave të qytetarëve, ishte vënë në shërbim të këtij klani banditësh, gjë që kulmoi me atë që ndodhi në fshatin Borizan, ku ata që ishin përfshirë në këtë biznes kriminal në dëm të interesave të banorëve të fshatit, jo vetëm që kishin kuraj
të mes të ditës të ndërmerrin akte dhunshme të asaj forme, por takum ku kriminalet në Shqipëri bëjnë gjithçka për të zhdukur provat e krimit, ndërsa ata kashilloku dhe garancia që nuk do të preken kishte shkuar deri aty sa ta filmonin vetë skenën. Dhe gjithçka që ardhë si pasojë një mos ndëshkimi të vazhdueshëm, të vazhdueshëm duke i bërë ata të ndjeheshin zotër dhe gati pronar të asaj zone. Dhe kjo, padyshim që kishte lidhje edhe me suportin që garantonte një deputet Kikia. Dorheqja, atë të sugjoja më e vogël për një njëri. Mos ndëshkimi i deri tanishëm të grupeve kriminale, e të tjere tjere gjithë sa renditët ju më lartë, do të ndryshoj me vendosjen e Zotit Balla në krye të Ministrisë Brëndshme. Kujtojmë që Zotit Balla të pak në këto tre mandatet të qeverisje së Rama, e vetëmja detyrë funksionale, kryesore, specifike që kam bajtur në këtë parti, ka qënë si sekretari për gjithë shumë i Parti Socialiste, së fundi është kryetari grupit parlament të Partisë Socialiste, por asnjëherë nuk ka patur më parë një mandat ministri apo një detyrë, po themi, ekzekutive në një dikaster. Në këtë situatë, pikërisht duke renditur gjitha problematikat e përfshirjes dhe shtrirjes që kanë krijuar grupe të ndryshme kriminale me prejardhje qoftë nga bota e narkotikëve apo edhe për larje sapësh etj., do të çonte pikërisht në ndëshkueshmërinë edhe vendosjen e ligjit dhe figurës së policisë në dinjitet, Zoti Balla? Ministria Brëndshme ka qenë ministria që ka njohur më shumë qarkullime ministrash. Të gjithë janë shkarkuar njëri pas tjetrit, kush me probleme, kush për dështim, kush për mos për performancë të mirë. Në prashë ministria që ka patur destabilitetin më të madh, le të themi, në aspektin drejtues. Dhe kjo është e kuptueshme se është ministria më rëndësishme, ministria më e ndjeshme për shkak të kriminalitetit, për shkak të çështjeve të sigurisë dhe kështu me radhë. Unë nuk mendoj që gjithçka është kontribut zotësi apo pazotësi e një ministri. Shpesh ministrat mund bëhen viktima të situatave të rënda, edhe pse mund mos jenë drejt për drejt përgjegjës, por për shkak të piramidës drejtimit, ndjehen politikisht dhe administrativisht përgjegjës. Por garantimi i sigurisë dhe rendi publik është një çështje zinxhiri në të gjithë policisë, dhe ajo që bëjnë drejtuesit është motivimi i strukturave të policisë për të funksionuar në mënyrë të korrekte në aspekt me ligjin, në shërbim të qytetarëve kështu me radhë.